folur këtu për bashkëtetarët tanë me banin jashtë vendit, për faktin se ai është një nga plazhet më të pastra të pregtetit tonë. Ndërthurja e plazheve private me plazhet publike ka rritur në mënyrë të ndjeshme cilësinë e shërbimeve ndaj pushuesve, nga ana tjetër edhe pinë për jetën e tyre gjatë kontaktit me ujin nëpërmjet rojeve të detit. Gjatë këtij sezoni turistik, furnizimi me ujë të pishëm dhe energji elektrike do të jetë në nivelin maksimal, kjo fal investimeve që janë bërë nga qeveria në ujësjellës dhe në rrjetin e furnizimit me energji elektrike. Kam marrë për herë të parë këtu në Velipoj me përqendrim jashtëzakonisht. Plazhe si uji ashtu edhe rrëra janë të shkëlqyeshme. Kështu që në përgjithësi jam i kënaqur dhe mendoj që të vi prapë. Ndihemi shumë mirë, jam me familje këtu. Plazhja shumë i bukur. Uja shumë i mirë, i ngrohtë. Këtu kam gjetë edhe miqësinë nga Shkodrana dhe nga Velepoja. Rreth 150.000 turist do të pushojnë në ujrat e Adriatikut gjatë kësaj sine turistike që sapo shcelur.